fshati Ludhi Poshtëm, vetëm 1 kilometër larg qytetit të Fush Kryes. Banorët e kanë paguar me emrin Luz Vegas për shkak të transformimit që ai ka pësuar brenda pak vitesh. Çdo shtëpi ka asfaltim, do më thënë çështjet sociale këtu janë minimizu deri diku, pa punësi nuk para ka fare, 80% janë ndërtime të reja. Rruga hyrëse e fshatit është e asfaltuar dhe me ndriçim, pastërtia ndihet kudo, ndërkohë që njerëzit i shepër gjatë gjithë ditës të angazhuar me punë. Këtu të gjithë fshati punojnë të gjithë. Njerëzit, janë të gjithë rracë punëtore. Po dalish në qest me qëtë një punëtore, zhe, në shkëmi marrë një punëtore, në të shuit vindë punëtë. Se në gjithë në punë. Përveç zhvillimit, fshati karakterizohet edhe nga marrëdhënie vëllazërore me zbanorve. Dhe imi të naqë është një vetëmi fshat që nuk ka një vijë dhe punë. Nuk ka një ngatrajës në fshat. Nuk ka një rëmuj në fshat. Ne nuk kemi asnjë lloj dallimi me njëri tjetrin. Ne nuk mund të përdorim shprehjen jo musliman katolik. Me një popullsi prej 3500 banorësh, fshati është një nga shembujt e bashkëpunimit mes komunitetit dhe pushtetit lokal. Madjenizma e banorëve për të ndryshuar emrin tashmë është drejt konkretizimit. Bisedojmë me kryetarin e bashkisë, me këshillin bashkiak, edhe pse mos ta ndrojmë edhe emrin, do të ishte diçka e bukur, do të ngjitej në histori, edhe për kryetarin e bashkisë, edhe për fshatarët.